takimi jëtë vizita e parë me sa unë e di që e ke bërë në Kosovë ka qenë vitin 1980. Çfarë emocione ke pas kur e ke kalu kufirin? Na pritën në mënyrë të jashtëzakonshme. Në mënyrë të jashtëzakonshme, kudo që shkoni, domethënë me fjalë domethënë më të ngrohta, më duke na pyetur se si kaloni, si ashtu, megjithëse ne në atë kohë ishim jashtëzakonisht në gjendje të vështirë ekonomike, domethënë drejtën. Kur dilnim në atë bulevardin e Prishtinës, sepse serbët ishin nga një trotuar dhe kosovar nga trotuari tjetër. Atje domethënë ata serbët domethënë duke shikuar sigurisht në shpinën e tyre, bërtisnin, shanin, ofendonin shqiptarët, domethënë më të ndrojtur, domethënë na thoshën edhe ne me sa me zot ul, domethënë në mënyrë që mos merrim vesh që domethënë keni ardhur nga Shqipëria, kështu që nuk e haroj domethënë atë stres policor që mbizatronte në Kosovë.